Nga 1 janari, shoqatat e transportit qytetas në Tiran përcënojnë se do të ndërpresin shërbimet ndaj qytetarve në rast se bashkia nuk plotëson kërkesat e tyre. Përveç subvencioneve për kategoritë që përfitojnë lehtësi në transport, operatorët kërkojnë rritje të çmimit të biletës nga 30 deri në 70 lekë. Dita e parë e vitit do të nisë me paralizimin e shërbimit urban në kryeqytet. Problemi jonë kryesor është çmimi, sepse ne sot vetëm për çmimin nuk u diskutua nga ana kryetarit të bashkisë. Neve kemi 4-5 muaj s'po japin dot pagat shoferave, lere më faturinave, por shoferave dhe rezikohemi që dalim. Kemi marrë kredira në sasirat më dha. Mos harroni, kemi kaluar një 5 vjeçar, nuk kemi arritur të shlyejmë kredit. Sa do të ndodh sipas do mbyllë, nuk ka shërbim urban. Nuk vazhdojmë dot. Pas një takimi mes drejtuesve të Shoqërisë së Transportit dhe Bashkisë së Tiranës, nën kryetari Arbian Mazniku tha se nuk mund të flitet për rritje të çmimit në 70 lekë. Madje as negociata për çmim 50 lekë. Ne nuk duhet dhe nuk mund të diskutojmë rritjen e çmimit të biletës. Në këtë moment neve jemi duke diskutuar për gjetjen e zgjidhjeve alternative që nuk përfshin rritjen e çmimit të biletës. Neve do të vazhdojmë negociatën me tonë ditën e vim për gjetur një mënyrë se si ky shërbim të vijojë dhe ne jemi besim plot që do të gjejmë zgjidhje. Bashkia synon të zgjidhë konfliktin të mbartur që nga 2008 mes operatorëve privat të transportit me këtë institucion, duke pilotuar vitin e ardhshëm biletimin elektronik. Ky projekt do të jap mundësi bashkisë të shohë fluksin e lëvizjeve, deklarimin e punonjësve për t'i subvencionuar në bazë të performancës.